Oficer të policisë shoqërojnë nga sala e gjyqit drejt makinës emigranti somalez Mohamed Hanat Abdi. Gjykata e apelit i shullit Lesbos ka urdëruar lirimin e ti pas dënimin me 142 vjet burg në vitin 2021 me akuzën e trafikimit të qenieve njërzore nga Turqia drejt këti i shulli rreth 3 vjet më parë. Por gjatë apelimit kur u vërtetua se emigranti somalez ishte dënuar gabimisht, dënimit i ul në 8 vjet dhe gjykatë si urdëroi lirimin e ti me kush duke njohur muajt që ka kaluar në burg si dhe sjelljen e mirë. Dënimi që ai mori sot do ta lejojë atë të lirohet me kusht në një periudhë të shkurtër nga tani. Është një fitore vogël, nuk mund të flasim për një fitore totale sot, por është ende një fitore vogël, e cila na bën të gjithëve të ndihemi optimist për të ardhmen. Somalezi Abdi, 29 vjeç, babai 4 fëmijëve ka pohuar në gjykatë se vërtet ka drejtuar gomonën, por pasi ajo u braktis nga një trafikant turk afër brigjeve në një moment kur barka po fuste ujë dhe 2 prej 35 emigrantëve që ndodheshin atë u mbytën. Shumë nga të mbjetuarit kanë pohuar dëshminë e emigrantit somalez. Nga dënime burgimi 142 vjet, ai do të dalë për një muaj apo diçka më pak. Kjo është një fitore madhe për lëvizjen e solidaritetit. Rasti në fjalë ka të rrëqur vëmendjen ndërkombëtare të dënimeve të ashpra në Greqi të prezantuara vitet e fundit si pjesë e përpjekjeve kundër emigrimit të paligjshëm në BE. Ndërkohë me interes të madh, ndiqet nga mediat e huaja në të njëjtin ishull, fillimi i gjyqit të 24 anëtarëve të një grupi aktivistësh humanitar që kanë marrë pjesë në operacione të ndryshme të shpëtimit e emigrantëve. Seanca që u ndërpren mbrëmjen e së martës vazhdon të premte nga aktivistët midis tyre 7 të huaj përballen me akuza për spionazh dhe trafikim qenies njerëzore. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.